Republikë të Kosovës. Për te mbështetjes së fuqishme ushtarake, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë premtuar mbështetje edhe në fushat e tjera në Kosovë. Kjo u konfirmua dhe nga vizita e senatorja e shtetit të Ajovas, Johnny Ernst. E shësuruar nga ambasadori Philip Kostner, ajo takoi përfaqësues të bizneseve të odhës ekonomike amerikane në Kosovë. Ernst shpreson që partneriteti do të mund të lëvizë përtej bashkëpunimi tashmë të fuqishëm ushtarak, duke u zgjeruar në edukim, zhvillim, biznesi dhe në bujqësi. Ajo shtoi se ka njerëz që do të kishin vullnet për të investuar dhe për të angazhuar në Kosovë, por investitorët ka nevojë të sigurohen për një sistem të fuqishëm ligjor, të mbështetur nga respektimi demonstruar për sundimin e ligjit. Kryeministri i Izraelit Naftali Bennett i ka dërguar letër urimi kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Në letrën e urimit, Bennett ka thënë se Izraeli do ta ndihmojë Kosovën në ruajtjen e monumenteve me vlerë universale. Kryeministri i Izraelit shpreh mirënjohës që kryeministri Kurti ka ndarë pikpamjet e tij me thë dhe me liderët e tjerë botror lidhur me temën e rëndësishme dhe delikate të mbrojtjes së trashëgimisë kulturore. Në emër të qeverisë e Izraelit, kryeministri Bennett shpreh falënderimin për hapjen e ambasadës së Kosovës në Jeruzalem. E kancelarja gjermane Angela Merkel sot për herë të fundit do t'i takojë kryeministrat e vendeve të Ballkanit Perëndimor në kuadër të procesit të Berlinit. Kjo nismë, e cila nisi në vitin 2014, kishte për qëllim përmirësimin e perspektivës së vendeve të Ballkanit Perëndimor drejt Bashkimit Evropian. Pajtohuni ishte fjala e fundit e kancelarës gjermane Angela Merkel në konferencën e shtypit të samitit në Sofje në nëntor të vitit 2020. Me ftesë të ministrit të mbrojtjes Armand Mehaj, pas nesër në Kosovë do të arrijë për vizitë generali amerikan dhe miku i madh i shqiptarëve Wesley Clark. Lajmi është bërë i ditur nga ministri Mehaj përmes një postimi në rrjetin social Facebook. Ai tha se general Clark do të pritet në nivelin më të lartë ceremonial ushtarak dhe ato të protokollit shtetëror dhe do të pritet nga të gjithë liderët më të lartë shtetëror. Familjarët janë të zhgënjur me mënyrën se si çështja e të pagjeturve u trajtua në takimin e parë mes kryeministrit Kurti dhe prezidentit serb Aleksandar Vučić. Bajram Qirkini nga qendra burjumore për persona të zhdukur, thotë se shefi i ekzekutivit kosovar duhet të këmbëngulte që presidenti serb të kërkonte falje. Edhe për kryetarin e Këshillit Koordinues për të zhdukurit dhe krimet e luftës Ahmet Greqevci, është shumë e rëndësishme që të vijë në para drejtësisë kryesit të krimeve të luftës në Kosovë. Jam shumë i zhgënjur se nuk është thonë, as nuk është përmend ajo që është premtu, por as e më shkon dialog. Mas pari, baram të këshin lyp prej polës tjetër, prej atina zavensit, kasopit, balkonit, keq orja aja që kanë dohë me trupat e thamë, pa mbrojtën të Republikës Kosovës, jo që kanë lyp, jo që kriministi kanë lyp, me thonën, folje, po asë keqore, si ka thonë, apit të venë keqë bëshajnë, kej bon, po e kanë qitë pike në katër të cilën, familjarët janë te për të zhgjum, ato që ka është premtu dhe ato që ka është dashtë folje. Mas pari kërkohet drejtësi, e pasë në e falje. Familjarët dhe dojnë drejtësi. Edhe pasit vendos drejtësia, atëherë dhe të kërkim falje. Une me sa ka kom kontaktu me disa familjarët e fushë Kosovës, nuk kanë qenë të knoshur. Është mbajtur ceremonia për dorëzim pranimin e detyrës së kryesuesit të Këshillit Gjyqësor të Kosovës ndërmjet kryesuesit të Deli Tanishëm, Skender Çoçaj dhe kryesuesit të zgjedhur Albert Zogaj. Kryesuesi i ri thanë se në mënyrë të vazhdueshme do të matet performanca e gjyqtarëve. Ndoj që shimë gjyqësor në të armën, do të ketë si objektiv të kanë edikimin, monitorin, mishyrë dhe lukarëdhanjen në sistemin gjyqësor. Për këtë qëllim në realisht kemi edhe iniciativa tjera, realisht një prej qeshtje matë rëndësishme përveç pjesës për përmonë të gjyqtarën, betët edhe rëvërtimi gjyqtarën, për shka ne kemi drejtuar respektive që kemi ndërzuar rëvëndorën në Komisionin Normativ të Këshillit Gjyqësor, për të shikuar kriterët e vlerësimit dhe për zgjedhjes së gjyqtarëve të ri. Ne mendojmë që realisht ky proces duhet të jetë shumë objektiv, me kriterë shumë të fuqishme, në mënyrë që të ardhmen sigurojmë në radhë parë gjyqtarë me integritet, gjyqtarë të cilët do të mund të bëjnë punën me shumë cilësi. Si
Komisia e Auditimit të Institucioneve Publike për vitin 2020 ka përfunduar përgjithsej 46 institucione, kurse 78 të tjera janë thuajse në fazën finale. Nga të gjiturat e auditimeve, organizatat buxhetore vazhdojnë të kenë keq planifikim e keq menaxhim të buxhetit. Kështu ka bërë të ditur auditori përgjithshëm i Kosovës Besnik Osmani. Shumica organizatave buxhetore vazhdojnë të kenë vështirësitë seksume me regjistrimin, mirëmbajtjen edhe ajrnimin e pasurisë që kanë në dispozicion. Kanë mjaft të lashëm me mirëmbajtjen e shënime për llogari të arktueshme. Në shumicën e rasteve ne po dëgjojmë qoftë në vlerësimet e tyre, qoftë në vlerësimet e tyre. Vazhdon të jetë karakteristike, kesh klasifikimi, qoftë në planifikim të buxhetit, qoftë në shpenzim të buxhetit, dhe ajo që është po ashtu e rëndësishme është sa përket të projekteve, ndoshta edhe për shkak të ndikimit të pandemisë, është pak më theksuar vonesat në realizimin e këtyre projekteve. Ministria e Arsimit ka publikuar rezultatet e provimit shtetëror të maturës, të cilit i janë nënshtruar mbi 23.000 nxënës të klasave të 12-ta në të gjithë vendin. Këtë vit rezultati i përgjithshëm i kaluëshmërisë është 68.43%. Provimi mbajtur me datën 26 qershor është organizuar në tri gjuhë: shqipe, bosnjake dhe turke, dhe është mbajtur në 177 qendra të testimit. Ministria e Arsimit njofton se për shkak të përdorimit të telefonit, nga provimi janë larguar 69 nxënës, të cilëve u është anuluar testi. Ambasada e Zvicrës në Prishtinë ka njoftuar se të gjithë qytetarët e Kosovës që nga data 26 qershor i këtij viti mund të caktojnë online terminin për të aplikuar për vizë. Ambasada njofton se termin online për viza mund të caktojnë të gjithë ata qytetarë të cilët plotësojnë kriteret e një rasti emergjent ose mund të sigurojnë prova gjatë se janë vaksinuar kundër COVID-19 në përputhje me rregulloren 3 të COVID-19. E vazhdojmë të edicion të lajmeve me informacione nga fusha e shëndetësisë. Qeveria u ka bërthirje qytetarëve të kualifikuar të grupeve me prioritet si pas planit të vaksinimit, që të regjistrohen dhe të aplikojnë për vaksinim në kohën kur vendi ynë ka pranuar dhe mbi 180.000 doza të reja të vaksinës. Ministria e Shëndetësisë tërheq vëmendjen se cilado kategori e qytetarëve që merr mesazhin ose njoftimin për vaksinim me rastin e paraqitjes në qendrën e vaksinimit sipas vendbanimit të tij, duhet të ketë me vete dëshmi për kategorinë së cilës i përket. Përveç ndryshimeve të tjera jetësore, pandemia ka ndikuar edhe në planifikimin e familjes në gjithë globin. Mirë po, në Kosovë, kjo situatë nuk pati ndikim në planifikimin e familjes. Vetëm në 6 mujorën e partë të këtij viti në klinikën ginekologjike kanë lindur 4210 foshnje. Përgjatë pandemisë, bazuar në të dhënat zyrtare, pati rritje të natalitetit në Kosovë. Vetëm në 6 mujorin e partë të këti viti në klinikën gjinekologjike në Prishtinë kanë lindur 4210 foshnja. Mujin janar kanë qenë 635 lindje, në mujin shkurt kanë qenë 616 lindje, në mujin mars 670 lindje, në mujin prill 663 lindje, në mujin maj 749 lindje, kurse në qershor do të mujin e fund ka qenë 869 lindje. Po kemi pasur edhe lindje binec, trenec dhe katrenec që kemi pasur në mujin shkurt, kurse në mujin e fund kemi pasur 22 lindje me binec gemelare dhe një lindje. Aktualisht në ginekologji nuk është asnjë shtatzën apo lehone prej kur me virus. Ka pas një numër të shtatzënon të sëtë katë përfunduar me egzituar sfatkesisht, mirë për në klinikën tonë asnjë nuk ka egzituar. Edhe si pas të dhënave të Agjencisë së Statistikave të Kosovës në dy vitet e fundit, nuk pati rënje të natalitetit. Madje vetëm në tre muajt e parë të vitit 2021, lindën 4366 fëmijë. Një studim i planifikimit të lindshmërisë në Evropë tregoi se 50% e njerëzve në Gjermani dhe Francë që planifikuan të kishin fëmijë në vitin 2020, vendosën ta shtynë atë. Në Itali, 37% e tyre thanë se hoqën dorë plotësisht nga ajo ide. Për ndryshe, 9 muaj pasi filloi pandemia, Franca, Korea, Tajvani, Estonia, Letonia dhe Lituania raportuan nivele mujore të lindjeve për dhjetor ose janar më të ulta në më shumë se 20 vjet.
Sot janë bërë 31 vjet nga okupimi I radio-televizionit të Prishtinës nga pushteti I atëhershëm serb. Me datën 5 korrik të vitit 1990, në masat të dhunshme, forcat e shumta policore serbe me urdhra politik të qeverisë së Serbisë ndaluan transmetimin e programit në radio-televizionin e Prishtinës. Ndërsa pas përfundimit të luftës të Kosovë, materialit dhe ndërtesat e RTP-s janë nën administrimin e radio-televizionit të Kosovës. Të ndëruar shikues, ishte kjo tëra për këtë ditën e lajmeve. Bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendje dhe ju ftojmë edhe më tutje të vazhdoni të qëndroni me programet e Radio Televizionit Publik të Kosovës. Për këto dhe informacione më të reja, do të takohemi në edicionin e zgjeruar të orës 15:00. Mirupafshim.